Por pjekjet për një jetë më të mirë i kanë detyruar shqiptarët të emigrojnë gjithmonë më shumë, duke u përballur me vështirësi dhe probleme të ndryshme. Ndër më të shpeshta është ndalimi për të hyrë në zonën Schengen. Me një provojë 24 vjeçare mbi të drejtat e emigrantëve, avokatja italiane Consuela Feroci tregon se ka trajtuar 120 raste eksplusi të emigrantëve shqiptar vetëm në 6 muaj. Një numër tepër i lartë, siç e cilëson ajo, duke këshilluar që të respektojnë procedurat për të mos u penalizuar dhe 5 vite të tjera. L'espulsione deve essere verificata. Eksplusi duhet verifikuar nëpërmjet sistemit Schengen. Një letër e tillë si kjo e ministrisë nuk është as e mjaftueshme, të as e besueshme, pasi mund të ndodhë të marrësh një tjetër eksplus. Ka ndodhur që shtetas shqiptar të kenë marrë një eksplus tjetër o në kufi o pasi kanë hyrë, sepse ka qenë i lidhur me të vjetrin. Nëse i pari ka qenë për 5 vite, e merr edhe një të dytë për 5 vite të tjerë. Ka shumë raste të shqiptarëve që janë ndaluar të hyjnë në zonën Schengen. Ne kemi trajtuar 120 të tillë vetëm në 6 muaj. Janë familjar, por çfarë ndodh? Bashkëshortja qëndron në Itali me fëmijët e vegjël, ndërsa bashkëshortët riadhesohen në Shqipëri. Një nga arsyet që çon ndalimin e shqiptarëve në zonën Schengen është demashtrimi nga ana e punëdhënësve tuaj. E loro vengono rimpatriati in Albania. Avokate sjellën vëmendje rastin e një krye familjari shqiptar që u riadhesua duke u ndarë nga pjesa tjetër e familjes. Si pasoj e leje së punës falcu nga një shtetas italian. Jo jeri që vëdu nga su ragazzo. Së fund mi kisha rastin e një krye familjari që ishte shumë i shqetsuar. Erdi në Itali me një leje pune e cila nuk ishte e vërtet, ishte e falsifikuar. Ky djalë nuk kaloi në përmjet ambasadës italiane për vizë, për arsye se personi që i ofroi punën në jug të Italisë i tha të shkonte në Itali dhe të shkonin bashkë në postë për të vijuar procedurat. Ky djalë qëndroi në Itali për 8 muaj e së bashku me gruan dhe djalin e tij 5 vjeçar. Ditën që u paraqit në polici për shenjat e kishtave, u riadhesua. Kjo ndodhi sepse leja e punës ishte falco. Ky djalë punoi për 8 muaj për këtë zotëri italian, që për më tepër e shfrytëzoi. Tani është larg familjes së tij. Shpresoj të gjejmë një zgjidhje për ta hequr këtë eksplus. Situata të tilla un kam parë shumë. Kjo lidhet pak me mungesën informacionit, pak me dëshirën për të hyrë sa më shpejt me kontrata pune dhe pak me dëshirën për të ndryshuar jetën për mirë. Di cambiare la propria vita. Në përfundim, italiania që ka zgjedhur Durrësin, i cilëson shqiptarët si mikpritës, duke mos e fshehur mirënjohjen për ta që i kanë dhënë mundësi të zbuloj vlerat që në vetin e saj kanë humbur prej vitesh. Benissimo. Io mi sento meglio che a casa mia. Ndihem shumë mirë, më mirë se në shtëpinë time. Është e vërteta. Shqiptarët me mua janë gjithmonë mikpritës. Le të themi që në Shqipëri dhe me shqiptarët unë rigjeta vlerat e vërteta që ne në Itali i kemi humbur prej vitesh, pak prej egoizmit, pak prej xhelozisë dhe pak prej ligësisë. Me shqiptarëve ndihem gjithmonë shumë mirë. Ndoshta miqtë e mi italian mund të mërziten nga këto që po them, sepse unë jam italiane, po për mua nuk ka rëndësi nga vjen, po ku ndihesh mirë. Unë në Shqipëri ndihem shkëlqyeshëm.